Vlasim tani për futboll, do ndalemi tek takimi i shumë pritur Shqipëri-Ukrainë, në fakt një takim i cili nëse i referohemi historisë së futbollit, nuk është shumë i favorshëm historiku për ne. Nëse i referohemi statistikave, kemi të bëjmë 7 përballje, në të cilat 5 ka triumfuar Ukraina. Për të parë se çfarë do ndodhë sot, si është organizuar loja në fushë, çfarë ka thënë Silvino së fundmi për mënyrën se si do t'i drejtohet Ukrainës. Diskutojmë pikërisht me Sergio Mezin, menaxher futbolli. Mirëmëngjes, kënaqësi që jemi së bashku. Mirëmëngjes. Mi më njësë përgjës. Ne jemi pozitiv që sot do kemi rezultat të mirë. Na duhet pa tjetër sepse kjo betej është për gjithë shka ose asë gjë. Po, qëfar nga ka të reguar historien për balit me Ukrajinën? Cilat janë cilësit e kësaj skuadre? Adhe, për mos më ju shumë historisë, ne mund të flasim pak për gjëntin e aktuale për Shqipërinë, do më për kontarë. Në kontarë, normalisht dhe është dhe diçka normale, që po vuan nga një të vim pak në aspektet teknik, do më ka që një ndeshë me Gjorgjin që u mundëm në Tiranë, ka dhe në thëmë duke pasë ka rezultate në lojë, rezultate negative. Vjenë, shkojmë në Gjorgji, fitëm aksidentalisht, pas të më mrapa vjenë Çekia, që ne, si pas konceptit tim, jemi duke vuajtur shumë tek aspekti teknik, tek loja. Që është në diçka normale. Çdo ekip që vjen nga një Europian me rezultatet e tia, ka dhe këtë lloj tranzicioni teknik. Por, për mendimin tim, ndeshin me Çekin, fitum neve, do të thonë, tepër se sa Çekia, nga ajo që u dha lojë. Dhe pas sa pjesën e ndeshjes rezultateve të mëparshme me Ukrainën, normalisht Ukraina është një skuadër, është një kontar shumë me vite që ka qenë gjithmonë kompeticionet në botërore dhe në europiane, është më konsoliduar nga më shumë se sa ne ka më shumë eksperiencë të gjitha. Uroj shumë për kombëtarin dhe për tifozët sot që neve të kemi një rezultat pozitiv, jo si ajo e ditës shtumë që unë pa do me të drejtë më të them që ne i vollëm që kisë një pikë, ma te që u të regu nga aspekti teknik në lojën në përgjështë. Sergio, si futet kombëtarja shqiptare sot në fushën e lojës, referuar edhe ndeshjes që ishte thjesht disa ditë më parë, mendojnë që lojtarët do jenë në gjendjen e tyre më optimale për të përballur me Ukrainën, apo do vërehet një lodhje e tyre? Kemi të bëjmë me dy ndeshje të ngjeshura në kohë që ndoshta mund të ndikojnë atë në performancë. Atëherë, opinioni publik është marrë shumë më tepër, është marrë me Nuçin dhe me Uzunin, me Tranjerin, pse nuk ka fut. Uzunin, pse s'ka fut. Shumë normalisht Tranjeri, por nësë me dalë në mbrojtë me Tranjerin, Tranjeri të lutë me ato lojtarë që kanë në dispozicion. Dhe të shofi, dhe të marrë, të kemi parasysh dhe ti shka tjene që ne kemi shumë ngesa, kontarë ka shumë ngesa. Unë rrë shumë të thejet kontarëja e vidit kaluar sot, të tregoj loj, sepse këto ndeshët e fundë nuk ka të rëguar lojë. Ate po shpjegosh edhe më parë. Është një periudhë tranzicioni që nuk po prodhon lojë. Po besoj që do jetë për një njëtë informacion. Besoj do jetë për njëtë informacion sepse... Me të nisi, mund të nisi me Tucin apo me Dakun sulmin? Duke ditur edhe të shka ndodhi në ndeshën e fundit me Tucin. Atëherë, me informacionet e mija, Tuci do jetë për para dhe mund të ketë edhe një ndryshim më të futët dhe Uzuni. Nga anga e ofensivës, nga anga Sulmit. Nga anga ofensivës. Kështu që logika për mua, unë si person, unë kam të shqirë që normalisht ta nisim e të tre. Nisim Muçin, Uzunin dhe Tucin. Por të thash të jemë dhe jemë përpare që duan nuk dhe palë dhe jere do të gjendin e lojtarve, se ne padashe bëjmë dhe padashe dhe opinionistin pa ditë dhe gjendin e lojtarve. Sergio, ka ndodhur të kesh kritika për mënyrën se si e orkestron, po them në tonjëza, Silvino, ato që ka ndodhë në fushën e blerë të paktën e Europiane, pam që pati shumë rezerva për mënyrën se si a i kreu të gjitha e lëvizjet, edhe në momentin që pati besimin për ta patur komtarin për herë të dytë në duar, mund të ketë patur një vijim të këtyre kritikave.
ditë çfarë mund të thuash. Po te po thosha domosht, sepse normalisht kritikat janë, kritikat janë, por kritikat nuk janë me pjesën e lojës teknike se si po luan Silvinin. Silvini ka qenë ndeshje me Gjorgjin që mundëm. Pasi që thashtë dhe më lartë që nuk po lëtëzon lojën, nuk e lëtëzon lojën, i bërë zëvëndësimin, i bërë shumë brava, i bërë shumë e vërnes. Në minutën e 80, 85, që mundë të shumë një lojtarë. Shku që kjo është e vazhdushme nga Ana Silvinis. Shpresoj që mos ndodhë dhe sot, ka qenë ka më shumë presion. Ky si trajner ka shumë presion dhe do të arrisë sa më shumë rezultatet. Por nuk është nga mendimi im nuk është mirë. Duhet t'i japim mundësi edhe më shumë lojtarëve, ta ndryshojmë më shumë. Është presion se kjo vjen nga përgjegjësia, sepse kemi të bëjmë me trajnerin e kombëtares shqiptar, që patjetër gjithë trysnia dhe presioni vjen nga tifozët, sepse duan që kombëtarët performojnë më mirë. Çfarë nuk duhet të bëjmë sot në ndeshjen me Ukrainën, referuar asaj çfarë ne mund të kemi bërë me check-in para disa ditësh? Tërë, koha nuk në pretë, normalisht në sot du të kërkojmë fitoren edhe lojën e bukur. Të rikthehemi më përpara nga ekipi i kombëtarës vjeshtë. Në qoftë se Silvinio do zgjidhni sot, që unë shoh shumë vështirë, më shikoj shumë vështirë, do zgjidhni ofensivitetin, lojtar më ofensiv, lojtar më të sulmuar, më të sulm, atëherë do kemi rezultat. Në qoftë se ne do kemi pjesën defensive, do të mbrohemi, të kthehemi në kohën, si mund më shpitu kombëtarja e 10 vjetë më parë që ne ishim vetëm krahun defensiv, vetëm mbrojtje, për të ruajtur. Këtë bëni në me ndeshme e Çekin, këte ka bërë dhe me ndeshme e Gjërgjin ku ishim Tiranë. Shumë që edhe duke referu edhe në Çeki, edhe njëtën, nuk përprodhon lojë këtë kombëtare, me thonë drejtën. Nuk përprodhon lojë, me sfusha e zero, për mendimin tim, me sfusha e zero, nuk përprodhon lojë, se nga aty vjen, nuk mund darim ne vetëm të thjeshtë, kena bërë mirë, lojtari më i mirë, është vetëm ka qenë mbesh në fundi që një smajli. Nuk mund tjetë lojtari defensiv për mbrojtës, qendre, të darim lojtari më i mirë i ndeshës. Nuk mund të vlerësojmë Mitajin si lojtarin më të mirë? Mitaj? Nuk mund të vlerësojmë si lojtarin më të mirë? Nga këndvështrimi im apo... Nga këndvështrimi ju gjithmonë. Nga këndvështrimi im, Ismaili ka qenë perfekt. Këndvështrimi im. Por, gjithmonë, duke pasë referimin e një mbrojtësi, ku që i bje që këtë dhe lojtarin më i mirë dhe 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 nuk të nga nga sulmit, që të thonë që tiske prodhullojit. Sergio, një parashikim të mundshëm për ndeshjen e sotme neve në studio, kjo është takimi unë i parë në fakt, por neve nga pëlqen të bëjmë edhe parashikime, edhe shpesh herja kemi gjulluar për irë së vërtetës. Një parashikim të mundshëm nga najote, sa ndatë Shqipëri-Ukrainë mbrojmjën e sotme në Air Albania, ndeshje kjo e cila nisë në orën 21:45 minuta dhe biletat janë shitur që në shtator. Atërë, edhe ndeshën të shtunës, edhe ndeshën e shtunës, më pytën që sa të dalë ndeshën, unë isha statik, isha për Brazil. Në fatë kejsë, si, sot, apë do them që shpresojmë dalë në Brazil. Brazil. Unë të prisa më optimist, të përruar edhe asaj që vartë të prisa më optimist për ishë të vërdetës. Pak të ndojë 1-0, po. Parazim... Por jemi realist në fundur t'i përës. Kemi në 3-0, në problemi është që ka po t'i gjendin si e shikoj si realist nga eksperiensa, që kam ato më cidemia nga... A një tërdu, unë prisa një parashikim objektiv, aspak subjektiv dhe... që do nga përshqit emocionalisht, sigur. Sergio, të falenderojmë shumë për kohën dhe mendimin, e vlerësojmë shumë. Të përshëndesim. Falenderojmë shumë, kënaqësi.
Gjithashtu okay, ne nuk do të jemi për ta parë ndeshjen sigurisht, por do jemi, do kemi sy shumë nuk do të jemi në stadium e kanë fjalën se në shtëpi duke e parë patjetër që po ose të grupuar me shumë tifozlik. Kështu që syt dhe zemër sot tek Shqipëri-Ukrainë. Për një moment më kujtova një këngë të Olta Bokës, syt e zemrën e lëm. Syt e zemrën po. Nuk i lëm peng, por i mbajmë gati për Shqipëri-Ukrainë. Paktën jo 0-0 siç tha Sergio, po paktën 1-0 do na gëzonte. Okej. Shkojmë në shkuputje të shkurtër, bëhuni gati për kuicit, nisim pas pak.